Festivali i filmit për fëmijë dhe adoleshent Tanifest Rozafa ka qelur si parin e tij në edicionin e 13. Ky festival, i cili ka fillesat në Shkodër, këtë vit vjen më i reduktuar si shkak i mungesës së mbështetjes së pushtetit lokal, po në të ditur drejtori artistike e festivalit Eneida Xhelili. Tanifest Rozafa ka lindur në Shkodër, por këtë vit, për fat jo të mirë, vjen pak më i reduktuar dhe le të themi që me dashamirësin dhe dëshirën e madhe të organizatorve dhe të bashkëpunëtorve, pa mbështetjen e bashkisë, po realizohet për të mos krijuar asnjë shkëputje, për të mbajtur lidhjet e ngushta me partnerët tanë ndërkombëtar dhe Shoqatën Evropiane të Filmit ECFA, do të zhvillohet nga data 14 deri në datën 17. Me mbështetjen dhe të studentëve të Bekëve të Artit të Shkodrës, me mbështetjen e drejtorisë arsimore ose zyrës vendore të arsimit parauniversitar, që na ka siguruar një pjesëmarrje të jashtëzakonshme të fëmijëve, festivali Tanifest Rozafa do të bëhet. Në këtë festival garojnë 49 filma të shkurtur vizatimor, nga 508 të cilët janë regjistruar. Kanë ardhur 508 filma që më pas janë reduktuar në 49 filma. Do të ketë një bashkëveprim midis jurisë ndërkombëtare që është prezent këtu në Shkodër me jurinë e cila ishte pjesëmarrëse në Gjirokastër. Do të ketë një diskutim online dhe sigurisht bashkë me juritë e fëmijëve do të marrin vendim për çmimet. Filmi do të fitojë çmimin e parë, do të shkojë të jetë konkurrent në festivalin e Berlinit në shkurt 2023. Pjesëmarrja nga Shqipëria është shumë e vogël, bën të ditur drejtoria Xhelili, pasi në vendin tonë mungon mbështetje ndaj artistëve që merren me këtë pjesë të kinematografisë. Filmi animuar ka shumë nevojë për mbështetje, ka nevojë për buxhete, ka nevojë edhe për kohë. Ajo gjë që duket aq e shkurtër dhe aq dinamike ka nevojë për një art edhe për një punë të padiskutueshme dhe filmat e prodhuar kanë qenë shumë të pak, me thënë të drejtën. Për vlerësimin e filmave janë ngritur dy juri, ndërsa aktiviteti përmbyllës i festivalit organizohet ditën e mërkurë, datë 16 nëntor 2022.